rrethit të jashtashkruar të katrori, paraqet gjysmën e diagonalës së tij. Paraqet gjysmën e lartësisë normale. Gjysmën e prodhimit të diagonaleve të ti përënda shkruar në funksion të latsis është sa 1/3 e dhe gjysmën perimetrit së e shumës së bazave të ti a plus b plus b b një faqet janë katror dhe më thonë 6 a në katror. Plus 50 edhe 70 100 x 2x 2 4 plus 10 12 13 cm per a bëja ashtë 22 minus 26 në shënojmë si përse minus 13 her 2. Këtu e kemi zonë ku pritëm këtë 2. Kemi kanë 30 shkallë, 30 shkallë, 30 shkallë. Ypsilon është x origina e sistemit kvadratit. Disa formula të rëndësishme. Në një, këtu është paraqitur katrori i shumës së dy numrave. Këtu është katrori i ndryshimit të dy numrave. Kubi i shumës së dy numrave. Kubi i ndryshimit të dy numrave. Ndryshimi i katrorve të dy numrave. Shuma dhe ndryshimi i kubeve të dy numrave. Tu është paraqitur fuqia, ku a-ja është baza, n-ja është eksponent. Me eksponent 0, çdo numër në fuqin 0 është 1. Tu është paraqitur fuqia me eksponent numër të plot negativ. Tu është paraqitur fuqia me eksponent numër racional, ose thyesor, 1 në fuqin n, ku n është numër natyror. Tu është paraqitur prodhimi i dy fuqive me bazat të njëjta, por me eksponent të ndryshëm. Dhe mund të themi si rregull. Prodhimi i dy fuqive me bazat të njëjta dhe me eksponente të ndryshme është atëherë kur baza përshkruhet dhe eksponentet mblidhen. Tu e kemi hersin e të fuqive me bazat të njëta dhe me eksponentet të ndryshme. Paraqet bazën ndërsa eksponentet zbriten. Tu kemi fuqizimin e fuqis. Të fuqizimi i fuqis, baza përshkruhet ndërsa eksponentet shumëzohen me zveti në RM. Tu kemi fuqin e prodhimit të dy numrave. Fuqia e prodhimit të dy numrave është e barabart me prodhimin e fuqive të atyre numrave. Një shprehje
e ngritur në fuqinë zero është gjithmonë. Atëherë kemi 3x plus x minus 2x dhe nga ana e djathtë në anën e majt, 2x i bëhet minus 2x, barazi me 8 minus 6 i kur e ndran anën, e ndran edhe parashenjën, plus 6 3x edhe 1x, 4x minus 2x bëjt 2x, 2x barazi me 6 edhe 8 edhe 6, 14 14 që ne shkrujmë si kurse 2 herë 7 2 shërë 2, x është 7, ose pjestojmë me 2x barazë me 7. Zgjidhja këtij ekuacioni është element i numrave natyror. Nisemi nga shprehja. A minus b krejt në katror është gjithmonë më e madhe ose barazë me 0. Ingrisim katror, i pari në katror, a në katror, minus të fishit parit herë i ditë 2ab plus b në 4 orë, me madhe ose barazim e 0. Nësorë qofë se 2 anëve të mos barazimit u ashtojmë 4ab, atëherë do të kemi a në 4 orë plus 4ab minus 2ab plus b në 4 orë është më e madhe ose barazim e 4ab në ashtu, me ashtu me dhe anës e djatë 4ab. 2ab minus 4ab minus 2ab bëjnë 2ab, atër kemë a në 4 orë plus 2ab plus b në 4 orë është më e madhe ose barazim e 4ab. Kjo shprehje para qëtë 4 orin e ajës shumës të ajës dhe bëjës a plus b kajtë 4 orë me madhe ose barazi me 4ab. Vetëm a plus b-ja është me madhe ose barazi me rënja 4 orë e 4 herë ab është me madhe ose barazi me rënja 4 orë e 4 që të është 2-shi 2 herë rënja 4 orë e a bës. Nëse pjestojmë 2 anët e mos barazimit me 2, kemi se a plus b, a plus b thyje për 2 është më e madhe ose barazime rënja 4 ore e a bës. Pas 4 orësh, arriti kërmillin në maje të lisit apo jo? E të provojmë. Në tjenë gjatësia lisët, jo. Në më thënë, kjo është një lis. Në orën e parë, aja rriti, në orën e parë, a rriti në gjysëm të lisit. Në orën e parë, orën e dytë, orën e tretë, orën e katërtë, dhe pëtë, pas 4 orësh, a ka rriti në majët të lisit. Orën e parë e kaloj gjysmën e rrugës, në gjysmë të lisit, o një e dyta e të lisit. Orën e dytë e që dy herë më pak, një e dyta e një të dytës. Orën tjetër e që dy herë më pak se orën para prake, një e dyta e një e dyta e një e një katër. Plus, orën e parë, dytën, tretën, të katërtën. Gjysma, dyherë më pak, dyherë e katër, tetë, një e teta. Kjo është e barabartë me një e dyta, plus një e katërta, plus një e teta, plus 1 e 16. Ti më ledhin sa bëjnë këto, e më rrusë është 16, 216 8 herë, 8, plus
4 herë plus 4 plus 562 herë plus 2 plus 1 barazime 15 të 16. Pas ka kaluar 15 të 16 e nisim. Dhe me thonë të shkretit mi kam bet edhe 1/16 pjesë e lisit për të arritur në majet të ti. Qovë se zavendsojmë ypsiloni, atër 2x plus 2 barazime ypsilon. E gjejmë x-in si pas ypsilonit ose në funksion të ypsilonit. Kemi 2x barazime ypsilon minus 2. Fjestojmë 2-on të barazimit me 2, x-i është i barabart me 1/2 e ypsilonit minus 1. Atër, x-i dhe ypsiloni ndrojnë vendet dhe thomi se f në minus 1 prej x-it është funksioni invert, është i barabart me 1/2 e x minus 1. Ndërtojmë grafikut, grafikun edhe të funksionit, edhe të inverzit të ti. Funksioni ka y prerjen të pika 2. Ja, ku e kemi një pikë. Gradienti është 2. A 2 është i barabart me minus 2 të jetë për minus 1. Minus 2, minus 1, ja, ku e kemi një pikë. Ndërtojmë grafikun. Kjo është grafiku i funksionit y. Ndërtojmë grafikun e funksionit inversit të ti. Minus 1 është y prerja. Ja ku është një pikë, minus 1. Gradienti është 1/2. 1/2, 1 shkojmë të lartë, 2 shkojmë në të gjatë. Ja pika tjetër. Ndërtojmë grafikun. Kjo është f në minus 1 prej x-it. Me që y-ni dhe y f në minus 1 prej x-it janë simetrike me drejtën y barazime x, e ndërtojmë edhe grafikun e funksionit y barazime x. Kjo është grafiku i funksionit y barazime